jam thirrur në cilësinë e personit që kam DNI për rrethanat e çështjes që dihet që është ajo që po ndjek prokuroria. Këtu janë arrestuar disa. Të gjithë e meritojnë, nuk ka diskutim, por kryesor në këtë vjedhje dytë të shekullit është Ilir Beqja. Do iki dhe ky i shëndetësis Beqja. Edhe ky do iki në burg. Ta do ikin shumë nga këta në burg. Tani Spaku po merr përpara çdo njeri të paprekshëm deri tani nga drejtësia e këtyre 32 viteve. Altin Tumani, Arben Kraja dhe të gjithë prokurorët e Spakut po punojnë pa pushim dhe me përkushtim të madh ndaj detyrës së tyre. Deri tani Spaku ka arrestuar apo ka marrë në hetim ish deputet, ish ministra, ish kryeministra dhe ish president republike. Dhe sot njoftohet se morën edhe një ish ministër të shëndetësisë Ilir Beqja, që thuhet se ishte i paprekshëm për hir të lidhjeve të forta të politikës së lartë të mazhurancës. Ja disa fragmente nga njoftimi Spak. Në vazhdim të hetimeve për këtë procedim penal me kërkesë të prokurorisë së posaçme, gjykate posaçme shkallës së parë për korrupsion dhe krimit organizuar ka vendosur si më poshtë vijon. Caktimi ndaj personin në hetim të Ilir Beqaj me detyrisht ministri i shëndetësisë të masës së sigurimit detyrim me paraqitje në policinë gjyqësore dhe ndalimi daljes jashtë shtetit, si i dyshuar për vepër penale të shpërdorimit të detyrës e kryer në bashkëpunim. Urdhërohet personin në hetim Ilir Beqaj që të paraqitet përpara policisë gjyqësore të Buros Kombëtare të hetimit një herë në javë ditë të premte orat 15:30. Urdhërohet personin në hetim Ilir Beqaj të mos largohet nga territori i Republikës së Shqipërisë pa autorizimin e gjykatës. Ndalohet përdorimi pasaportës dhe mjeteve të tjera identifikuese të vlefshme për daljen jashtë shteti për personin në hetim Ilir Beqaj. Vendimi për caktimin e masës së sigurimit person është ekzekutuar nga Byroja Kombëtare e Hetimit dhe Drejtoria e Përgjithshme e Policisë së Shtetit në datën 17 nëntor 2023. Hetimet vazhdojnë në drejtim të evidentimit të përgjegjësisë penale të personave të tjerë, të cilët gjatë kësaj procedure kanë kryer veprime në kundërshtim me ligjin dhe përmbushjes së detyrës së rregullt. Përfundon ndër të tjera njoftimi Spak. E po ashtu në njoftim, fut edhe një sqarim se gjithkush prezumohet i pafajshëm derisa nuk vërtetohet fajësia e tij me vendim të formës së prerë, por po hyre në dorën e Spakut nuk ke shpëtim. Ndaj nuk duken ditë mira për ish-ministrin e shëndetësisë, ndërkohë prokurorët e Spak po zgjerojnë hetimet për incineratorin e Tiranës dhe disa dosje të tjera përvoluese. Ata nuk ndalojnë dhe po marrin përpara çdo politikan apo zyrtar të lartë që kanë firmosur duke përzier me korrupsion me lekët e buxhetit të shtetit. E një pjesë e ish zyrtarëve të lartë kanë filluar të vishën trashë që kur të dalin nga shtëpia të jenë gati nëse vjen furgoni i policisë së burgut. Editoriali Koha Jon.